Yulideta është përpjasur me Eglacenën në post Big Brother, duke pretenduar se fitorin ajo e mori nga dhoma e bardhë. Juli tha se ajo doli e brodhi me makinë për komunë të Parisit dhe rikësimi i dha famë. Egla e mohoi duke thënë se ishte te zyra e psikologës për të kryer testet psikologjike para se të izolohet e dhoma e bardhë. Por i thot, The Big Brother nisi me një ilnis të fort për që u zbut rrugës deri në pikën e dhomës së bardhë. Ilnisa ishte antagoniste dhe Egla doli në port pozitiv. Loja e bardhë. Egla ishte ende viktima në sensin që po sulmohej, po mundohej të mbrojës se sulmi ishte agresiv. Juli thot, Egla doli në momentin që u kërkoj vajzave që ata ndimonin për të futur në dushën e gjelave, erdhi si shkëndi për një pol të tret. Mendoj se ato dy ditët fantazm që nuk e dinte publiku se çfarë po ndodhte më të, mori makinën dhe iku. Egla kundështoi duke thënë më kanë çuar të zyra të psikologës për më futën në dhomën e bardhë. Juli thot, Egla ne faktorizoi dhoma e bardhë. Ori vazhdo dhe thot, ishte e vetme që mësiu TikTok-u në shprehjen e saj. Përsa Juli shpërthen duke thëmë, është shplersuar zarfi zip të duja këmbët. Që dhe anduri skualifikuar, dhe Egla skualifikuar, bëm vuj video e saj në komunë Parisi, faktorizohet, i ka këthëm të ka faktorizuar po të japit mësorë. Dhoma e bardhë të ka dhenë, ajo që gjetja që të dha Big Brother, ke qenë e pa preferuar dyherë. Për informacionit të minutës e fundit, bënë subscribe kanali Zona VIP.